Pastaj kam përsërit një djalë, ishmi dhe thot në studime me shoqen time dhe patëm shku me vizitu dhe thot vorët e Uhudit. Edhe te vorët e Uhudit dhe thot janë 70 shehit të cilët dhe thot kanë ra, po 2 shehit dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dalu. Një prej tyre është Hamza radiallahu anhu edhe i dyti është Mus'ab ibn Umeri radiallahu anhu. Edhe po i tregoj shoqes nemi dhe thot për historinë e këtij burrit të madh. Inshallah Allahu dhul Jalal na pjek në xhenet me ta. A kon mësuesi i parë i Kur'anit në Medinë. Edhe shumica e sahabëve kanë pranuar Islamin dorën e këtij burri të madh Mus'ab ibn Umejrit. Edhe po thot shoqja ime, nëse e kemi edhe ndonjë djalë tjetër do ta emërtojna me këtë emër. Edhe fëmijën e tretë do thotë e kam emërtuar me emrin Mus'ab ibn Umejr. Edhe ajo çka më bën qefin pak më tepër se njeriu nuk ban me i livdu fëmijët e vet, por me këtë emër i shoh që te ai djalë do thotë janë shumë cilësi te këtij burri të madh, thotë Mus'ab ibn Umejrit. E sidomos për bukurinë që ka pas Mus'ab ibn Umejri, bujarinë që ka pas Mus'ab ibn Umejri, e urtësinë të cilën e ka pas Mus'ab ibn Umejri, e shpesh e bëjnë dua Allahu dhul Jalal, po edhe që ty po tham, po edhe dëgjuesit të cilët janë të radiopendimit, të cilët na dëngjojnë tash në këtë val, me bën dua që inshallah Allahu dhul Jalal këtë djalë e ban si Mus'ab ibn Umejri, shkakon thirrës në islam.